Alba Story prezanton. Unë jam 30 vjeç dhe jetoj prej vitesh në qytet, ku punoj si agent shitjeje në një kompani të madhe që merret me tregtimin e pajisjeve dhe mobiljeve për shtëpi. Puna ime është shumë dinamike. Çdo ditë pres 10 klient, u shpjegoj për produktet, merrem me faturimet dhe organizoj dërgesat. Është një rutinë e lodhshme, por të paktën të mban gjithmonë në kontakt me njerëz të rinj. Nga ana e nënës sime, unë nuk kam asnjë daj të vërtet, por sa herë që takoj njerëz nga fshati i saj i lindjes, unë i quaj daj apo vajzdaje thjesht për një lloj respekti që kam për ta. E përmendi këtë detaj, sepse pikërisht nga kjo gjë mori shkas një nga historitë më interesante që më kanë ndodhur kohët e fundit. Një pasdite rreth një vit më parë, në dyqanin ton hyri një kliente. Ishte një grua 34 vjeçe. Ishte veshur me shumë shije, tepër e bukur dhe kishte një qëndrim për një zonjë të vërtetë. Ajo po kërkonte të mobilonte një apartament të ri, që sapo e kishte bler dhe donte pajisje për sallonin dhe kuzhinën. Unë e mora përsipër si kliente dhe fillova t'i tregoja sektore të ndryshme të dyqanit. Biseda me të ishte shumë e lehtë. Ajo nuk ishte nga ato klientet e pavendosura, e dinte saktësisht se çfarë ngjyrash donte dhe çfarë stili i përshtatej shtëpisë së saj. Pasi kaluam gati 2 orë duke zgjedhur gjërat, u ulëm tek tavolina ime për të plotësuar kontratën e blerjes dhe letrat e garancionit. Ajo vendosi kartën e saj të identitetit mbi tavolinë. Kur fillova të hidhja të dhenat në sistem, sytë më shkuan tek vendlindja e saj. Ishte emri i fshatit të nënës sime. I buzëqesha dhe i thash më njëherë, pas kemi një të përbashkët, ti qenke nga fshati i nënës sime, dhe me rregullat e mia i bie që unë ty të kam vajzë të dajes, kurse ti të më therasesh nip. Ajo e priti shumë mirë shakan time, qeshi dhe mu përgjegj. Mirë pra nip, shiko mos bën ndonjë ulje çmimi, tani që dolem të njohur. E kështu nisi gjithçka. E mbyllëm shitjen atë ditë, por komunikimi ynë nuk përfundoi aty. Unë e telefonoja për t'i treguar se kur do të shkonim e kur do t'i mbërrinin porosit në shtëpinë e saj. Dhe nga ana tjetër, ajo më merrte për të më pyetur rreth detajeve të montimit. Ato telefonata pune filluan të zgjateshin shumë. Muhabeti kalonte tek gjërat e përditshmërisë, tek puna e saj dhe lodhja e qytetit. Nuk kaloi shumë kohë dhe vendosëm të dilnim për një kafe. Ajo ishte një shoqëruese e shkëlqyer. Dinim të dëgjonim njëri tjetrin dhe kishim shumë të përbashkëta. Ky afrimitet bëri që ne të dilnim pothuajse çdo fundjavë bashk. Bënim shëtitje të gjata nëpër qytet, uleshim nëpër restorane të ndryshme dhe sidomos bënim shumë shopping së bashku. Ajo e adhuronte blerjen e rrobave dhe unë kisha durim ta shoqëroja kudo. Kudo që shkonim, ne vazhdonim atë lojën tonë të fjalëve. Kur ajo provonte një fustan të ri para pasqyrës, kthehej nga unë dhe më pyeste: "Nip, a më rri mirë ky model?" Dhe unë ja ktheja: "Vajza e dajes, ty të shkon çdo gjë." Ishte një flirt i hapur.
i maskuar pas atyre dy fjaleve. Ne ngacmoheshim gjatë gjithë kohës e unë i bëja komplimente për pamjen e për parfumet që zgjidhte dhe ajo ma kthente me fjalë po aq provokuese. Kjo situatë krijonte një terren shumë interesant mes nesh. E dinim të dy që nuk kishim asnjë lidhje gjaku. E dinim që tërhiqeshim nga njëri tjetri, por askush nuk po e bënte hapin e parë për të dalë nga ajo kurniza e shoqërisë. Një të premte pas një jave shumë të ngarkuar me punë, po flisnim në telefon. Unë i thash që kisha nevojë të shkëputesha urgjentisht nga zhurma e makinave dhe stresi i qytetit. E di çfarë do të bëjmë, i thash. Këtë të diel do të marr makinën e do të ikim në mal, të bëjmë një piknik vetëm në të dy, e të rrim larg çdo gjëje. Ajo pranoi me kënaqësi të madhe. Ku të vajti mendja, më tha ajo. E të dielën në mëngjes u përgatita. Mora një batanie të madhe nga shtëpia ime, ndërsa ajo, kur hipi në makinë, kishte marrë me vete një shport me ushqime dhe disa pije. Udhëtimi drejt malit ishte fantastik. Gjatë rrugës dëgjonim muzikë dhe bisedonim qetë. E sa më shumë ngjiteshim, aq më i freskët bëhej ajri dhe aq më rrallë shihnim makina të tjera. Kaluam pjesën e restoraneve të mbi populluar dhe vazhduam më thellë në pyll, derisa gjetëm një vend shumë të bukur, të rrethuar me pemë shumë të larta, e ishte një vend ku ishim krejtësisht të izoluar. Zbritëm nga makina dhe gjetëm një vend të rrafshët. Unë hapa batanien e madhe dhe e shtrova mbi barin e gjelbërt, e ajo nëxori ushqimet dhe ul për të ngrënë. Pa zhurmën dhe pluhurin e qytetit, çdo fjalë shihej dhe dëgjohej me qartë. Situata ishte krejtësisht ndryshe nga kafenet ku dilnim zakonisht. Tashmë ishim vetëm. Pas disa orësh bisedë, dielli filloi të kalonte prapa pemëve. Ajo u mbështet mbrapa dhe u shtrinë batanie, duke parë nga qielli. Unë po qëndroja aty pranë, duke u mbështetur në njërën dorë, e ajo ktheu kokën nga unë, e zëri i saj ishte sikur ishte zgjuar nga gjumi. Me gjithë këtë qetësi këtu, nuk të duket pak e çuditshme që jemi vetëm në të dy, më tha ajo, e unë nuk i përgjigjesha. Ajo e njihte natyrën time pak më të tërhequr, dhe siç bënte gjithmonë, filloi të më provokonte me hapur. Imagjino po të jesh gjithmonë kaq i përmbajtur me vajzat, apo e ke vetëm me mua këtë ndrojtje që sillesh kaq urtë, me provokonte ajo. Kisha shumë emocione, t'i thoja atë që kisha në mendje dhe atë që dëshiroja të bëja. Dhe e gjitha ajo lloj fjalesh që kishim luajtur në qytet prej muajsh, kishte ardhur në pikën e saj të fundit. E unë e kuptova që nuk kishte me vend për të qëndruar në distancë dhe as për të vazhduar me pseudonime. E dola përpara, pa thënë asnjë fjalë, e jo ofrova plotësisht. Ajo sikur po priste, e nuk lëvizi as pak nga vendi ku ishte shtrirë, thjesht po me priste. Unë ngjita mbi të me qetësi dhe e putha direkt në buzë. Ajo ktheu puthin me njëherë, me një tërheqje të madhe që kishim fshehur për një kohë të gjatë. Aty në atë batanie, sikur po putheshim. Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjini videon like, nëse nuk doni abonohuni ose bëjini subscribe.